Malijena Allahu të azzëvegjel, jemi me një hadith që ka të baj me tre lutje, me tre dua të pranuara. Hadithin në fjal e transmiton Imam Ahmedin në Musnad. Po ashtu Ebu Dawudi, Tirmidhiu, Ibni Majeja në sunenet e tyne. Nga Ebu Hurejra radiallahu anhu, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem ka thonë: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن دعوة الوالد ودعوة المسافر ودعوة المظلوم. رسول الله صلى الله عليه وسلم thot tre dua, tre lutje janë të pranuara te Allahu azza wa jall. Tre kategori të duave, lutjeve, ato janë të pranuara tek i madhi Allah. E para, la shek ke fihin në pranu, ka dyshim në ato lutje. E para, da'wa të lualidi, duaja, lutja e prinderve. Dë, da'wa të lmusafiri, duaja, lutja e musafirit, ulltarit. Dhe tre, da'watul madhlumi, duaja, lutja ati që është bë zullum pa drejtësi. Porosia e parë, lutja daveti, thirrja e prindit. Prindrit janë babai dhe nana, baba dhe nana, të ndëruar besimtar. Të nderuar prender, keni parasysh se lutja dhe duaja e juaj të Allahu subhanahu wa ta'ala është e pranuar për fëmijët tuaj, evlatët tuaj, djemët tuaj, vajzat tuaja. Shfrytëzoni këtë mundësi ju, të nderuar prender, i nderuar i baba, e nderuar anën, lutu për fëmijën tëndë. Shfrytëzoje këtë mundësi, këtë ofertë që Allahu i lartësuar ta ka dhënë. Shfrytëzoje në lutje dhe dua ndaj evlatëve me fëmijëve tuaj. Por kujdes dhe mos harro, se nëse lutesh, për ta Allahu e pranon. Por edhe nëse lutësh kundër tyre Allahu, edhe duan, edhe këtë lloj duaje, lutje e Allahu e pranon. Pra ti nëse lutësh për evlat të tu, për hajrin, mirësi, rrugë të mbarë në dynja, Allahu azze ve gjellë këtë dua e pranon. Por edhe nëse lutësh kundër evlatve tu, Allahu në rujtë, po ashtu Allahu azze ve gjellë edhe këtë dua, edhe këtë lutje e pranon. Atëherë, kujdes të ndërruar prinder. Lutëni për fëmijët tuaj. Mosu lutëni kundër tyne. Lutëni për mirësi. Lutëni për ta që ata të ulzohen. Ata t'i kthehen dinit dhe fesa Allahut. Lutu që ata t'i kthehen namazit. T'i kthehen Koranit. T'i kthehen sunetit për pejgamberit alayhi salatu wasalam. Lutu për fëmijët tuaj që Korani dhe sunneti i Rasulullahit sallallahu alaihi wasallam t'jen dashur në zemrat të tyre. Po edhe ju të nderuar fëmijë e vlatë, keni kujdes. Mos i provokoni prindërit tuaj me hidhrim. Mos i provokoni ata me fjalë e me veprime jo të hishme dhe të pëlqyera që ata të luten kundër jush. Përfitoni zemrat e tyre. Përfitoni zemrat e tyre që ata të luten për ju. Edhe mos e rrezikoni xhenetin me prindërit tuaj. Kjo ishte porosia e parë. Lutja duaja e prindit është e pranuar dhe nuk ka dyshim në te. Porosia ditë Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dhe da'watul musafir, lutja e musafirit. Musafiri njeriu kur merë rrugë musafir ulltar shkon diku, është largu nga familja, nga vendi, nga prindërit, është privu nga shumë të mira, është lodhë, është raskapit. Dhe Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem thot se duaja e musafirit pranohet,
Atër ju të nderuar që jeni musafir, ju që jeni në rrugtim, në ulltim, lutëni për veten tuaj, lutëni për prindërit tuaj, lutëni për familjet tuaj, lutëni për të gjithë muslimanët, sepse duaja e musafirit është e pranuar tek Allahu dhe nuk ka dyshimte. Dhe porosia e tretë dhe e fundit është da'watul madhlubi, duaja, lutja ati që është bë zullum dhe i bëhet zullum. Keni kujdes të nderuar musliman. Kujdes të nderuar musliman. Mos bëni padrejtësi. Mos i hani hakun askujt. Kujdes mos harani. Jo që pa besimtarit nuk bën me i bo padrejtësi, por as pa besimtarit nuk bën me i bo padrejtësi, se lutja edhe ati pranohet tek Allahu. Atëher, kujdes. Kujdes. Daj padrejtësis, sepse haku e ati që është bo padrejtësit, zen, të tjo Allahu, pëndo të Allahu, këthër të Allahu, edhe ti nderuar i vëllah besimtar. Që dikush ndaj tje ka bo padrejtësi, të është bo zullum, këtheju Allahut, se mes teje dhe Allahut nuk ka penges, po Allahut ty të abonduan, lutjen ka bodh. Të ndërruar shikues, këto ishin tre porosi, nga hadithi për nga berit a.s. po nga hadithet me tre porosi, pra, të Allahu azza wa jall, tre gru, tre dua, lutje, pranohen dhe nuk refuzohen, nuk ka dyshim në te, lutja e prindit ndaj evlatëve, në dy, lutja e musafirit, dhe në tre, lutja ati që është bëzumon. Të nderuar shikues, lutëni të Allahu Azze ve Gjell për mërësit e ti. Gjënë në takimin e arshëm, e ulonë në kujdesin dhe mbrojtën e Allahut, wassalamu alaikum, wa rahmetullahi, wa barakatuh.